Så det blir amendon kjo pas 20 vjetor të marrësh historik. Të hapni dhe vati për ndryshimin e sëmbarëve shtetërore si himni, stema dhe flamuri, të cilët duke këtëm karakterin mbultje të shtetit. Do të fokusohemi në shënimin e 20 vjetorit, ndërsa pas 20 vjetorit të marrëveshjes së Ohrit, vlerësoj që të gjitha prioritetet për cilat mund diskutohen, gjithsesi se jemi të hapur, por vlerësoj, sinqerisht ju them që nga dëgjimi i qytetarëve, nga analizimi të gjitha anketave, që prioritetet e qytetarëve janë jeta më e mirë, janë agenda e gjelbërt, janë punësimi, janë zhvillimi ekonomisë, integrimi në bashkimin evropian sa më shpejt, lufta kundër korrupsionit, drejtësia jo selektive dhe prandaj do duhet që të përqendrohemi me gjitha forca tona që t'ju bëjmë jetën më të mirë qytetarëve tanë këtu. Ju falënderit.